Përpos një muaj festash, një muaj ku ne ndajmë gëzimin me të afërmit tan, është edhe një muaj ndëgjegjësimi. Në fakt ka shumë data të rëndësishme dhjetori, dita e sotme është dita botërore kundër sidës dhe më vjen shumë mirë që kolega jonë Marsida Qerreti ka marrë kohën për të trajtuar këtë çështje përmes një interviste me Olimbi Hoxha, që është drejtore e shoqatës së personave të prekur me virusin HIV. Le të shpresojmë që të ketë lajme të mira edhe të dëgjojmë për më tepër persona të cilët arrinë që të le themi të dalin nga kjo luftë e vazhdueshme me sidën. Ndjekim intervistën e radhës dhe rikthehemi në studio. Një dhjetor njihet botërisht si dita kundër sëmundjes së HIV dhe AIDS. Dhe këtu jemi për të folur në lidhje me këtë sëmundje në vendin tonë dhe kemi të ftuar zonjën Olimpi Hoxhaj, që është kryetare e shoqatës së personave që jetojnë me HIV dhe AIDS në Shqipëri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit juve. Unë doja ta nisej të gjithë intervistën me pyetjen se si është situata aktualisht në momentin që ne flasim për personat që janë të infektuar me HIV dhe AIDS. Atëherë, deri në nëntor të këtij viti, pra nëntor 2021-shit, janë 1493 raste të diagnostikuar si persona HIV pozitiv. Kjo është shifra zyrtare. Edhe gjatë këtij viti kemi 91 raste të reja të diagnostikuar, që është një shifër 10 raste më shumë se sa i vitit kaluar. Vjet kishim 81 raste deri në nëntor të vitit 2020. Nga numri total i rasteve të diagnostikuar, kemi 65 meshkuj dhe 26 femra të diagnostikuar. Dhe të cilës grup moshi përkasin? Për sa i përket grup moshave, nga grup mosha deri në 15 vjeç kemi një rast të ri të diagnostikuar dhe nga 15 deri 24 vjeç janë 8 raste. Pjesa tjetër i përkasin popullatës së rritur. Ju thatë që kemi një shtim të rasteve me 10 këtë vit në krahasim me një vit më parë. Cilat janë faktorët ose arsyet që mund të kenë ndikuar në shtimin e rasteve? Kjo ngelet për të parë sepse ne akoma nuk i kemi shifrat se sa është rritur numri i testimeve për këto raste të diagnostikuara. Pra kjo ngelet për një analizë të mëvonshme. Aktualisht ne kemi të dhëna vetëm për numrin total të rasteve. Për sa i përket asaj që mund të përmendim, është fakti i diagnozës së vonë që vazhdon të ngelet predominancë në Shqipëri. Pra, rastet diagnostikohen në faza shumë të vona të sëmundjes dhe kjo mund të justifikohet me faktin që si vjet kemi 101 raste të reja të hyrë në dyrjes në terapi. Pra, themi që shumica e rasteve të reja janë futur në terapi, por edhe rastet të mbartura nga vitet e kaluara. Faktor vazhdon të ngelet pjesa e asaj që quhet predominancë mashkullore, pra kemi rruga homobiseksuale që është dominante edhe këtë vit, dhe kjo shikohet në raportin e numrit të rasteve me meshkujve me femrat. Si paraqitet situata në lidhje me mentalitetin, por dhe me informimin e shoqërisë shqiptare? A janë të informuar apo e neglizhojnë pjesën e kontrollit të tyre? Pjesa e ndërgjegjësimit dhe testimit është një problematikë të cilën ne kemi theksuar vit mbas viti dhe në çdo dalje që ne bëjmë për publikun. 22 me 29 nëntor ka qenë java europiane e testimit, e cila është një si të thuash një moment ndërgjegjësimi, sidomos për pjesën e të rinjve dhe ato të quajtura grupe risku. Edhe ne jo bashkangjitëm kësaj fushate nëpërmjet ndarjes së mesazheve apo takimeve me anëtarë të komuniteteve të grupeve të riskut. Ajo që duhet të theksojmë fort është fakti që sa herë një individ ka një sjellje me risk që mund të ketë ekspozuar ndaj HIV-it apo edhe sëmundjeve të tjera seksualisht të transmetueshme, se jo 4 deri në 6 javë mbas atij momenti të shkojë dhe ta bëjë një test për HIV. Testimi ofrohet free në qendrat e ofrimit të testimit pranë drejtorive të shëndetit publik, por sot e ofrojnë edhe klinikat private ku ndrejt sigurisht një pagese të caktuar. Pra çdo individ të marrë në dorë shëndetin e tij dhe pse jo, është më mirë të parandalojmë përmes testimit sesa të merremi me pjesën e trajtimit dhe të diagnozës mbas infektimit me HIV. Është problematik sepse ne kemi një numër shumë të ulët të popullatës të testuar. Pra presupozohet më pak se 10% e popullatës në Shqipëri të paktën ka kryer një herë të vetë me testin për HIV në jetën e tij. Dhe kjo do të jetë një moment ndërgjegjësimi
sidomos për grup moshat e reja. Dohet të ndalesha tek pjesa e lajmit që ka dalë para disa javëve që është gjetur kura për personat që janë të infektuar me HIV. Ju çfarë mund na ndani një informacion plus? Pjesa e kërkimit shkencor ka vite që vazhdon dhe krahas medikamenteve të reja anti-HIV që po studiohen dhe po prodhohen, gjithmonë ka qenë, si thua, ëndra e shkencëtarëve që të gjenin një ilaç për ta shëruar. Efekt pozitiv pati vaksina kundër Covidit, e cila krijoi, si thua, një rrugë të re hyrëse për të gjitha ato shpiket që ishin bërë në laborator, që të ndodhë edhe kjo pjesa e shërimit nga HIV-i. Aktualisht kemi një vaksin në parandalim e Oxfordit, e cila është në fazat e avancuara dhe ndoshta brënda 2022-shit ne mund kemi një rezultat final të kësaj vaksine, sepse tani është duke u testuar në pjesën humane. Dhe njëkohësisht kemi dhe një vaksin që na vjen nga Kalifornia, pra flasim për vaksin terapeutike. Pra nuk kemi me flasim për vaksin terapeutike që do tjetë në kuadrin e asaj që përmëndëm të vaksinës HIV-it, të vaksinës COVID-19. Dhe kjo vaksin presupozon që vetë organizmi në përmjet proteinave të sintetizuara të luftoj virusin në çdo qelizë që ai është. Sepse kjo ka qenë, si të thua, ngërçi më i madh në gjithë të studime, pra ndaj është konsideruar si virusi më inteligent. Sepse ajo që ndodhë në rasin e infektimit me virusin HIV është që duke përdoru qelizat imune, virusi hynë në qelizën njerëzore dhe transformon, pra ndodhë transformim genetik. RNA-ja e virusit transformon ADN-në e qelizës. Dhe këthimi reverse i kësaj ka qenë gjithë problematika, sepse është njësoj si një kompjuter fletë shqip dhe ti të mësosh të flasë japonisht dhe pasaj të kthesh për sëri nga e para. Kjo ka qenë pjesa thelbësore dhe më e vështirë. Me këtë zbulimin e fundit të grupit terapeutik kundër AIDS-it në Kaliforni, është një port shumë e mirë dhe ndoshta brënda një 5 vjeçari ne mund kemi një rezultat shumë të mirë në pjesën e kurimit për nga AIDS-i. Megjithatë, dhe tashmë që ne flasim, çiftet ose dhe individët që janë të infektuar bëjnë një jetë normale, duke marrë parasysh që krijojnë familje dhe lindin dhe fëmijë të shëndetshëm, apo jo? HIV-i tani është, dhe AIDS-i nuk është më ajo, si thua, pandemia që shkaktonte miliona viktime ose njerëzit e kishin, si të thua, dënime vdekje në momentin që diagnostikoheshi. Tashmë konsiderohet si një sëmundje kronike dhe trajtohet si sëmundje kronike. Pra personat që fillojnë terapinë do ta marrin atë terapi gjithjetën, derisa të dali një kur tjetër apo një shërim përfundimtar. Ideja është që në kuadrin e një sëmundje kronike ti nuk je më i dënuar me vdekje. Pra njerëzit do të rrojnë dhe pleqërojnë si gjithë të tjerët dhe do të vdesin nga pleqëria dhe jo nga AIDS-i tashmë. Edhe në kuadrin e asaj për krijimin e familjeve dhe në rastin e grupmoshave të reja, në Shqipëri është realitet, ne kemi më shumë se 13 fëmijë të lindur nga çiftet HIV pozitiv ose në diskordancë të HIV-it dhe në 13 rastet ne kemi bebet i kemi negativa. Fëmija më i madh tani që ka lindur para 15 vitesh nga prindër pozitiv është adoleshente dhe është negative dhe jeton shëndetshëm. Si realizohet lindja e fëmijëve që nuk preken nga HIV? Në Shqipëri ekziston një protokoll i veçantë ose një program i veçantë që quhet programi i transmetimit vertikal të HIV-it. Dhe është një program i detajuar që i shmang të gjitha fazat e infektimit, pra qoftë gjatë shtatzanisë, gjatë lindjes së bebit apo ushqyerjes me qumësht gjiri. Kam praktika që tashmë janë bërë, si të thuash, rutinë me ndryrjet e reja, është futur dhe testimi grave shtatzan në maternitete ku shkojmë për të lindur. Kështu që ajo që ngelet është vetëm thjesht këto programe
t'i qojmë më përpara dhe t'i zbatojmë me rigorozitet, në sensin që kemi sa më shumë gjenerata të lira nga HIV-i dhe edhe familjet flas në kuptimin e motivimit, pra një prind i infektuar të lindi një bebe negativ dhe të ketë një pasardhës të shëndetshëm është një motiv shumë i fortë për të jetuar dhe për të luftuar për jetën. Doja të dalësha pak te pandemia. Si ka ndikuar pandemia tek personat që janë të infektuar nëse janë ndier disi në hije ose të lënë jashtë vëmendjes? Pandemia ndryshoi shumë rregulla dhe sjellje sociale dhe sigurisht edhe problematika në menaxhimin e situatave klinike. Në rastin e HIV-it, problemi kryesor në fillimet e veta mbeti fakti që spitali infektiv u kthye në spital COVID dhe kjo krijoi, si të thuash, një lloj prishje të atyre ekuilibrave që ne kishim vendosur në trajtimin dhe e personave që kalonin në stadin AIDS. E paprekur ngeli pjesa ambulatore, pra pjesa e terapisë, nuk u zhvendos nga ambientet ku ka qenë dhe personat që ishin në terapi vazhduan ta merrnin rregullisht atë brenda sigurisht kushteve të tjera që impononte pandemia e Covidit, vendosjes së maskës, distancimi, caktimi orareve më përpara që të mos kishte grumbullime të pacientëve në klinikën ambulatore, po. Ajo që është për të theksuar është fakti që ndryshe nga popullata e përgjithshme, personat e infektuar kanë tjetër qasje ndaj pandemisë për shkak të problemeve psikologjike që krijon, sepse tashmë e ke një diagnozë dhe rrezikohet të mbivendosesh një diagnozë tjetër. U pa rëndom fakti që personat që kishin sëmundje bashkëshoqëruese gjithmonë ishin me një imunitet më të cënuar dhe në këto kushte risku i fataliteteve ishte më i lartë. Ne i kemi munduar me të gjitha mënyrat të ofrojmë informacionin e dur dhe të ofrojmë mbështetjen tonë brenda këtyre kushteve, sigurisht duke përdorur informacionin përmes komunikimeve në telefon, qoftë edhe nëpërmjet seancave online të mbështetjes psikologjike. Në vitin që ne jemi, cilat janë problematikat që ju hasin në punën tuaj? Problematikat më të shpeshta? Mund të theksojmë faktin që tashmë është orientuar vëmendja ndaj COVID-19 dhe si të thuash janë lënë në hije situatat e tjera ose problemet e tjera të shëndetit publik. Dhe kjo është ajo që ne duhet ta kemi gjithmonë në vëmendjen në konsiderat dhe ne diskutojmë gjithmonë me drejtuesit e institucioneve. Ne nuk duam që ato programe që kemi ngritur, ato ndërhyrje që kemi ngritur në vite të zbehen ose të mos funksionojnë ashtu siç duhet. Sepse HIV-i është nga ato epidemi që punon në heshtje dhe në momentin që ne tregohemi të pavëmendshëm ose neglizhojmë ose nuk e financojmë, i dëgjojmë ato, si të thuash, impaktet janë zile alarmit të cilat mbas disa kohësh do të jenë shumë të forta për të dëgjuar nga institucionet, por jo vetëm sepse kanë kosto shumë të lartë financiare. Dhe në qoftë se do t'i referohemi një deklaratë për shtyp që doli nga të dhënat e fundit të OBSH-s në një studim që ishte bërë në 44 vende të Europës, kishte pasur një përqindje rreth 35% më shumë ulje të ose reduktim të testimit, sidomos në popullatat në risk, gjë që është një shifër shumë e lartë dhe midis punojseve komerciale të seksit ishte rreth 59% kishte rënë niveli testimeve. Tash këto janë të shifra që vendosin dhe më në pa problematikat. Unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe urojmë që të jemi sa më vigjilent për shëndetin tonë. Sigurisht. Testim për andalim, edukim dhe sa më pak stigmë dhe diskriminim për ata që tashmë janë të infektuar.